dashur. Përshëndetje, përshëndetje. Qa përshëndetje, qa përshëndetje. Jeni terezia, i si në terezia. Se më qa bëm? Po qa qa bede, qa qa bede, tërë duke e ju përgjegjësi nga vetja juve, edhe nxirrni këta që thonë të fusim në Europë. Ne i nxjerrim? Po ju e nxirrni ju mediat 24 orë hap frigoriferin, shikon në Ramën brenda, Po, hap televizorin, shikon në Ramën, hap televizorin tjetër, shikon shiko Berishën. Po qa Berisha o Toni. Po Berisha është. Po pra, O këto Visi, dyja. o Toni. Ti Visi se e ngatërrova. Qa bëni, kështu të futemi në Europë ne? Po pra, degjeneruar fare jemi. Dhe skandale më rajnë ditë rruga mua në Lushja. Se unë jam në Lushja. Shneti. Vajta në Lushje unë, çmenduri. Disa ishte berë kallemje. Kallem. Dru kallemje anës rrugës. 10 vjet pa pastruar kallemi, o Toni. Se pasot kallemja? Po pastrohet të kallemi anës rrugës me se janë Lushje në Lushje ti. Ah, po e Po i le kanalet pa pastruar, u mbyte. Te erdhi balta brenda. Ashtu, ashtu do të pastruar ato. Po qa bene, ore në për shkollat kap një unë kem edhe. Po, vallai. Ore, O zot. ore është bërë skandale, o Është, Toni. Vallai është. Si edhe në për shkolla me minje? Po qa fletë, qa mije. Ore zvete miu se ha miu tjetër. e. Po mirë e ke. Po qa fletë, o Toni. Del ky i gjati, Skënderbeu asaj e Lisës, del e thot do të fusim në Europë, thot. Qa Europë, o Edi. Do do na fusi edhe. Qa Europë do fusim bllokun në Evropë kë? Po. Se po kalove as tirin, s'ka me as rrugë, as ndriçim, as Këto gjë, ke o drejtë, Toni. Pra, Po pra, këta me këtë krenohen, domethënë me Tiranën, me Do me, pjesa. me Unazën. Po Me çfarë Unazën. në sheshin e Skënderbeut e që kanë vjedhur miliona aty? Po me atë. valla. Po qa flete, o Toni. O Visi o Toni. O Visi. Është Po me jeni dhe ju valla. Po Po pra, Ku është Lushja? Shiko si është rruga këtu. Shiko. Qa thuare? Si në Këtu të Ukrainë. vish. Ore do makina full service ore. Po vallai. Ore do makina full service ore, nuk futesh dot ore se është gropa gropa Edhe ore. me 240 s'kalon dot aty. s'ka Ore shans. s'dëgjon Petrit Lule se ngec kënga në fyt ore. Po qa bëne ose i ken makina kështu e ngec disku. Qa bëne ore, qa Po bëne pra, ore. imagjino futet në Europë ai vendi aty. Që Europë, këtë të futet në Europë? Ja, ja. Në Europë të futet surrelje. Po, Po se vallai. këtu, ore, vjen në fshatrat e Lushës, i ke shtyllat një jo, një ndoshta, një po. I ka vënë Karakaçi shtremre. O, Karakaç. E, ka një Veri shtyllë. shtyllat drejt e drejt, ore, që të vej ai. Po pra, Po, mire, Kablit por- ve korrendin për shpira, o, Ore, Karakaç. Ore Karakaçi në i tender në gjë ka dhënë, nuk i ka vënë ai shtylla ato burra. Po që teneri e be, ore, ore, këta duan vetëm të rrujnë lekët, ore, o, Visi. Atë po e po. valla. Kanë këta mendje për të bërë në punë në gjë kështu, ore. Po bre, janë pastërtori, ruajnë lekët. Ore i rrujnë edhe po vetëm për shkollat e Lushës 6 nxënës ke tërëri. Edhe xhamat i kanë vënë këta kështu si puzzle. Ver një të bardh, një të kuq e të zi. E mo ashtu ka qenë tenderi. jo, Po kështu do futemi në Europë, në o visi mos justifiko këta re. Po s'po them unë valla, do futemi në Europë, s'futemi dot. Ore Rama vi ka këta thënë. bëjnë samite. Po dil një xhiro nga fshatrat e Lushës, fshatrat e Fierit andej, ta miu na kemë. Po, Po qa Ai, Nuk do t'i bëjnë samitrat në për rrethe edhe, i bëjnë Po. Tiranë. Po, po, është edhe i Po zënë që, e por ka ore, tjera. ore, si do i fusin në Europë ta, vetëm Tiranën do fusin në Europë? Po mirë, ndoshta e ka planin që të fusi Tiranën një herë dhe pastaj. Po Unazën e Tiranës, ja Ore, pastaj tjerat. Ore, ne jemi 20 vjet mrapa, o Toni. 20 je pak apo? 20 je pak kur thot ai djali. Shumë mirë, bravo. Ky, Po kështu do futemi në Europë ne. Jo, e kanë shkatruar këtë vend këta. O Rame, bëni ndaj punë, bëni, Po, bëni mirë, o vetëm për të Sajmir. vjedhur për të dalë televizore keni mendjen. Ora ai ka thonë 2030 do fut na, ndoshta ai kanë lënë t'i bëjnë. Po, që në kanë moment- 4 vjet Qa, kohë. 2030, ore. Po janë dhe 4 vjetër, për 4 vjet kaq vend jemi ne, bëhet po duan këto. Ue, Direkte. këta 4 vjet do vjedhin për vete, në Europë do futen veta. Po mirë. Si qiku tigri në Europë, do në të se këta tjerë në për Europë, Ja, të e drejtë unë e ti do ruajmë dhënd këto edhe dhit. Ore, të bëj një pyetje, kjo Spiropali do vjen në Europë thua apo? Ore, atë hoqja je. Po, Ku e pra- ka Skënderbeu në? Se thoshe Skënderbeu me pallë të madhe. Ku e ka? Po, Po mirë, Skënderbeu s'është, mas është palla akoma po. Po shiko, o Toni, këtu s'ka me të rinjere, po vinë nga Bangladesh, nga ato. Po Fini pinë edhe re. Po pra, po s'janë të rinj ata që vinë. Po pra, edhe ata edhe ata janë të vjetër. Por ata dhe, dhe ata vinë për t'ikur edhe, se vinë ata vinë për më mirë. Vinë këtu ata shikojnë, këtu është bërë kanali nuk kalon dot. Le që vjen një herë kerm. Ka vajt kallami. Po, Kallemi. Ore është bërë kallemi dru, ore. Është bërë kallemi si ato drut e bambus, ande që janë ato pandat shuhe. Po mira bambuja kallamesh, kallamesh. Po kalleme, po është kallemi i trashë, o visi. Po mirë merrni ca panda. Ore këtu është bërë skandal, ore. Ah, Çfarë bësh?